Për shëndetje të dashër në zënës, tema që do të shohim sot është bashkimi e Europian. Në këtë temë mësimi, ju do të mësoni të vendosin në linjën e kohës etapat e formimit dhe zjerimit së bëhesën nga komuniteti Europiani që likut dhe i qëmyrit komuniteti ekonomike Europian dhe deri në ditët e sotme. Te evidentoni traktatin e Maastrichtit si vazhdues të procesit të integrimit Europian. Të vlerësoni rolin dhe rëndësina e bashkimit europian, të listoni në mënyrë skematike institucionet kryesore vendimarëse të bashkimit europian duke evidentuar dhe misionin e tyre. Të vlerësoni zgjerimin e procesit të integrimit euroatlantik në shtetet ish komuniste të Europës qëndrore dhe lindore. Dhe të vlerësoni integrimin rajonal si proces ndimës i integrimit europian. Fillojmë me përkufizimin për bashkimin e Europian. Pra qëfar është bashkimi e Europian? është një bashkim politik dhe ekonomik i 28 shtete dhe antare që janë të vendosura kryesisht në Europë. Politikat e bashkimit e Europian së që të sigurojnë në lëvizjen e lirë të njerëzve, të malrave, të shërbimeve dhe të kapitalit në tregu në brëndshëm, të miratojnë në legislacionin në drejtësi dhe në qështjet e brëndshme dhe të mbajnë në politika të përbashkëta për, për tregti, bujësi dhe zhvillim rajonal. BEA e ka originën e saj nga Bashkimi Europian i Qëmyrit dhe Qelikut dhe Komuniteti Ekonomik Europian të kryuara respektivisht nga Traktati i Parisit në vitit 1951 dhe Traktati Romës i vitit 1957. Vashdojmë me zhvillimet e integrimit ekonomik. Zhvillimet e reja bënd të nevojshme zbatimin e politikave të reja në kuadrin e komunitetit e Europian. Në vitin 1981, Parlamenti Europian vendosi për kryimin e komunitetit institucional i cili do të përgatis të një traktat të ri që do të plëson të traktatin e Romës. U përgatit akti unik e Europian i cili u unjoh dhe u miratua nga shtetet antare në vitin 1987. Në bas të këti fakti hiqeshin të gjitha pengesat ekonomike në mardhonjët e shteteve antare. Pra në të gjitha shtetet që ishin pjesë e bese, gjithashtu u hap rruga për bashkërendimin e politikave të jashme e të mbrojtjes. Pra kalojmë në ajo që ne themi bashkimi e Europian, kryimi i bashkimit e Europian. Në vjetor të vitit 1991, në Mastri të Hollandë, u blodhe në një sesion të postachëm për fajsuesit e 12 vëndeve të komunitetit e Europian. Pra nga komuniteti e Europian, u ka në bashkim e Europian. U miratua marveshja financiare për bashkimin monetar. U vendohë që si monede për bashkët të përdorej e këhuja u kërkua që shtetet antare të plotësonin standarte të njëjta, si për e madrave në qarkullim për huat e kreditë për inflacionin. Për këtë u thaktuasia, thatë viti 1999. Moneda e përbashkët ishte hapi i math drejt unitetit të plotë ekonomik. E këuja u zvëndsua me euro. Traktati i Maastrichtit u ratifikua në vitin 1993 dhe pas ratifikimit u quajt traktati i bashkimit e Europian. Kështu, komuniteti Europian u emërtua bashkimi Europian ndryshe bëhesh, kur si që kemi mësuar dhe si që dim në ditët e sotma vazhdojmë me disa nga institucionet e bashkimit e Europian, përsosja e organizmave të bëjesë. Me shtimin e numri të shtete dhe antare të bëjesë, u përsosën edhe mëtej organizmat institucionale. Komisioni Europian vazhdoj që të jetë organizmi burokratiko-administrativ i bashkimit e Europian, përgjegjës për realizimin e politikave konkrete. Institucion tjetër është këshilli i ministrave, që është organizëm legislativ dhe që përbëhet nga ministrat e shteteve antare. Këshilli e Europian, institucionit tjetër që është forumi kryetarve të qeverive të shteteve antare të bëjësë, i cilin blidhe dy herë në vit për përsaktimin e drejtimeve të përgjithshme në veprimtarina e bashkimit e Europian. Parlamenti Europian është asamble shqyrtuese e vendimeve, por pa fuqi legislative. Dhe Gjukata Europiane e drejtësisë është për interpretimin e ligjeve të bashkimit Europian dhe gjukimin e shkeljeve në zbatimin e tyra. Këshu kemi arritur në fund të temës dhe për ditën e sotme, unë një uroj punë të mbarë dhe miru të akofshim në temat të tjera mësimora.